që 10 vite më lidhem me këtu. Të kujtojmë ditën më të përgjakshme të popullit tonë. Që keni fund kështu, ti me i lirën. Mirë i kam. Së që ditë kërë të bja në anë, dikëm tjetë në shpi. Ashtë ta i shkon mirë me shkute në ajë hozë, se të këtër të sansë jënë të bërë. Por vakina ka bërë dikur se hire. Jati, jati! Na kemi ardhë për fëmi. Ti ati që ki grune e pushtume. A vë do me na marë fëtyrëna? Nuk je mirë, nuk e ki kryt e këfjallët. Ku me ditë që farë andre ke pa. Nësa të fëmi duhet me pështu.